Jeta e rreth 30 banorve në fshatin Fushkuqe të Kurbinit rrezikohet seriozisht pasi godina ku ata banojnë mund të shembet nga momenti në moment. I ndërtuar rreth 40 vite më parë, ky pallat sot ka humbur plotësisht funksionin, ndërsa amortizimi i godinës vihet re në shumë pjesë të tij. Në pamundësi për të gjetur një tjetër vend për të strehuar, pjesa e ngelur e banorve tregojnë se ankthi dhe frika se pallati mund të shembet dhe rënoja të zën në vete është në çdo moment prezent. Ndërtesa nuk ka njohur asnjëherë të vetme rekonstruksion, qoftë edhe në pjesët problematike. Pikërisht për këtë arsye, shumë familje janë larguar nga ky pallat, ndërsa 7 familjet e tjera të ngelura jetojnë me ankthit dhe frikës. Kërkesave të tyre për ndërhyrje nuk i ka dhënë asnjëherë përgjigje, ndërsa ndotja mjedisore rreth godinës, e cila është në nivele të larta, është problemi i radhës për këta banor, jeta e të cilëve është e gjitha në dorën e fatit.